Duar kënd jesë për vënesën, po për shkak të angazhimit në Komisionin e Ligjeve. E kemi këtë vënesë, kemi në rendin e ditës këto projekt vendime, atë për shpërndarjen e mandateve për antar të Këshillit për Këshillin e Bashkisë Elbasan, për Këshillin e Bashkisë Kamës, për dhënien e mandatit për kryetar të Bashkisë Belsh, Elbasan dhe Kamës, si dhe projekt vendimi për caktimin e datës për përsëritjen e zgjedhjeve për kryetar të Bashkisë Rrobozhin, por të cilin do ta shtym pasi nuk ka përfunduar akoma shqyrtimi i ankimit në kolegjin zgjedhor për Bashkinë e Kuçovës. Edhe ky vendim do duhet merret pasi përfundoi shqyrtimi të gjitha ankimet në kolegjin zgjedhor. Po, atëherë vazhdojmë me pikat e rendit ditës. Po, falatet bashkërisht të gjitha. Faleminderit. Po. Bazuar në 19.1 shkronja e Kodit Zgjedhor, Komisioni i Shtetëror i Zgjedhjeve miraton shpërndarjen e mandateve në zgjedhjet për këshillat vendor, si dhe mandatet për çdo kryetar bashkie, territori i cilave është ndarë në më shumë se një ZAZ. Komisioni i Shtetëror i Zgjedhjeve ka miratuar tabelat rrëmëlesë të rezultatit për këshillin e Bashkisë Kamës dhe Elbasan, të kundër këtyre vendimeve, kundër këtij vendimi është bërë ankim në Komision Ankimeve dhe Sanksioneve, i cili në përfundim të shqyrtimit administrativ ka vendosur për Bashkinë Kamës rëzimin e kërkesë ankimore numër 81, pranimin e pjesën e kërkesë ankimore 86, duke dëshuar vendimin e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve duke futur tabelat pasi numërimit të Bashkisë Kamës për Këshillin e Bashkisë. Gjithashtu, kundër ankimit vendimit të komisionerit për tabelën e Këshillit të Elbasanit është bërë ankim në KAS i cili ka vendosur rëzimin e kërkesë ankimore për Bashkinë për Këshillin e Bashkisë Elbasan. Kundër të këtyre vendimeve të kasit është bërë ankim në kolegjin zgjedhor, i cili në dy rastet ka vendosur rëzimin e kërkesë padisë paraqitur nga ankuesit. Në bazë të 162.1 dhe 166.3 të Kodit zgjedhor, Komisioni i Shtetëror i Zgjedhjeve për llogaritje shpërndarjen e mandateve për çdo zonë zgjedhore në bazë të numrit të votave të vlefshme për çdo subjekt zgjedhor, si dhe bërë renditjen e tyre në tabelën përkatëse. Në këto kushte e referuar në 168 dhe 166 të Kodit zgjedhor, i kërkojmë Komisionin e Shtetëror të Zgjedhjeve miratimin e shpërndarjes së mandateve të subjektit zgjedhor për Këshillin e Bashkisë Kamës dhe Elbasan, sipas tabelës që është miratuar më parë nga Komisioni. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë, shpërndarja e mandateve për Bashkinë e Elbasanit ndërmjet subjekteve zgjedhore është si më poshtë. Koalicioni Bashkë Fitojnë ka 12 mandate për antar këshillin në Bashkinë e Elbasanit, Partia Socialiste e Shqipërisë 28, Partia Demokracia Sociale 1, Partia Social Demokrate 1, Partia Demokratike 7, Partia Drejtësim të Gjithë Unitet 1 dhe Partia e Gjithë 1. Por këshillin e Bashkisë Kamës, shpërndarja e vendeve në këshill është si vijon. Koalicioni Bashkë Fitojnë 11 mandate, Partia Socialiste e Shqipërisë 19, Partia Agrare Ambientaliste 1, Partia Republikane 1, Partia Lëvizje e Legalitetit 1, Alianca Liberale e Djathtë 1, Partia Socialdemokrate 2, Partia Demokratike 3 dhe Fryma e Re Demokratike 2. Po, vazhdojmë me projektendimin që lidhet me dhënien e mandateve për kryetar të bashkisë. Bazuar në 166.1 Kodit Zgjedhor, kryetari i bashkisë zgjedh kandidatin i cili ka fituar numrin më të votave të vlefshme të zgjedhësve që kanë votuar në njësinë vendore përkatëse. Bazuar në 33 shkronja G të Kodit Zgjedhor, Komisioni i Zonës Administrimi Zgjedhor të Bashkisë Belsh ka shpallur fitues kryetarin e bashkisë propozuar nga Partia Socialiste. Gjithashtu QZ-ja ka shpallur fitues për bashkinë Kamë zotin Akip Suli dhe për bashkinë Elbasan zotin Gletian Datja. Kundër këtyre vendimeve është bërë ankim në kolegjin dhe në KAS, në cilat ka lënë në fuqi vendimin e komisionerit. Në këto kushte, i propozoi komisionerit dhe një mandatit për kryetar bashkisë Elbasanit, Kamës dhe të Belsit. Faleminderit. Atëherë vendosim dhënien e mandatit të kryetarit të bashkisë Belsh Qarku Elbasan, zotit Arif Tafani, propozuar nga subjekti zgjedhor Partia Socialiste e Shqipërisë. Dhënien e mandatit të kryetarit të bashkisë Elbasan Qarku Elbasan, zotit Gledian Latja, propozuar nga subjekti zgjedhor Partia Socialiste e Shqipërisë. Dhënien e mandatit të kryetarit të bashkisë Kamës Qarku Tiranë, zotit Rakip
Suli propozuar nga subjekti zgjedhor Partia Socialiste e Shqipërisë. Çështje të tjera nuk kemi. Mirë. Faleminderit. Seanca mbyllet.